nuk dua të flas fare sepse zgjedhjet kanë mbaruar dhe patronazhistët e kanë mbaruar punën e tyre. Do mos e janë gati për një tjetër. Po ata do jenë gjithmonë. Po po po. Dhe ju pra ju janë. Ore morën rrogën pa punuar. Janë morën rrogën pa punuar. Ta gjej ka punë. Morën rrogën pa punuar. Patronazhisti quani terma 30% fashistë. Janë realitet ata 15% 15% se nuk janë ata. Ta fundoj pak. 16% Maqedonia e Veriut. I thatë të gjitha ju dash kohën e mundur tani të lutem. Respektojmë edhe palën tjetër. Një nga ato, po themi, shërbimet që i mungon qytetarëve është që ndonjëherë i mungon interneti atje lart që nuk ka patur as shkresa gjithmonë njësive, jo vetëm njësive, jo më mungon deri interneti. Nëse mungon interneti, nuk e merr ai, ndoshta ke shkresën ndoshta mos ka. Tash nuk i mungon interneti ndonjëherë. Nuk punon internet. Do të regjistrojë një fëmijë, duhet të shkojë në burrëz ta regjistrojë, sepse nuk punon asgjë lidhur me shërbimet që merrte qytetari përpara dhe me njësitë të cilat ishin atje. Ishin në nivel komunash, ku kishin dhe, po themi, mundësi dhe të drejta më të mëdha, që shkatruan komplet teritorin. Pra, ishte një ndërhyrje e domosdoshme dhe reforma, sepse, mos t'ju përmend, çfarë është bërë me kryetarët e komunave në zonat bregdetare të Shqipërisë, që kryetarët e komunave kanë dhënë leje me kryetarët e bashkive. Kryetarët e komunave tani nëse flasim që një kryetar komune bën të njëjtat gabime me një institucion siç është bashkia, atëherë unë nuk e di se ku i gjeni këto argumenta. Ku i gjeti? Po aq të të kenë gjel ke viti 2013 tash ke kryetarët e komunave këto. Kanë gjel ke viti 2013, po po them ke shërbime, nuk ke përpajisim, shkolla çerdhen, ngrohtje më mirë. Megjithëse ne po referohemi se po bëjmë ne po themi për shërbime. Ti kon tash kalojmë më mbrapa. Çfarë doni të dini që ai shkolla më të mira? Ai është përgatitur shkolla më të mira për ndryshimet klimatike, si e ke qasje sociale për qytetarët, kaq më të tani doni shërbime më të mira se ç'i keni patur. Jo, i duam më keq. Na a keni mundësi ti duam na i ofrom më keq. Nuk keni mundësi t'ua bëj më keq sepse i kemi bërë shkolla. Jo, gjithë të reja. Po skem zonë për shkolla. Tani ju bëj dot. Çfarë ti them? 7200 rrugën. E shkolla do të çajë në ditën se mbyllën ose sepse e kanë braktisur për shkolla. Ja komunave. Po sa keni patur shkolla? Po 7200 studior ishte në klasë parë. Se vazhdoni, flisni për atë. Po sot ke shkolla model. Ta detyron ti ikin jashtë. Sot ke shkolla model. Sot ke shkolla model. Ke të bashkuar sot. Nuk ka as universitete si ata që ndërtuat njëri një kohë. Jo, po ke që universitetet sot. Si ato që kishin. Jeni mirë dhe universitetet e shkollat sot i ke.